de show. Mua më quajnë Fluenza Osmallari. Jam 24 vjeç, lindur e rritur në Pogradec, erdhur në vitet 90. Në 2000 jam martuar. Kemi 3 fëmijë, kam gocën 20, dy çunat, të mallin 18 e këtë 14. Një valiti është i treti. Mini tret. Dhe ulemi me mamin, jeta ime, o forës. Amin dhe vetë. Opa, lase, nuk rupë se do të një babi, lase. Opa. Sepse kjo secë më fare, a lem vetëm thjeshtë. Për 14 vjetë e kam pas më jetën, nuk ditë se sa të them. Kur ke dalë në punë për herë të parë? Në, për herë të parë unë kam dalë në punë në 94. Sa vjeç ishit në atë kohë? 14 vjeç. Të detyruan kushtet ekonomike? Kushtet ekonomike plus jetesa ishte shumë e vështirë, sa po erdhën nga vendi tjetër. Unë këtu kam ardhur në klasë të 5, kam mbaruar 4 vjet të shkollës dhe kam dalë në punë. Cila ka qenë puna jote e parë? Unë kam qenë në fabrikë puce. Një muaj kam mësuar makinën, edhe pastaj kam punuar makiniste për 26 vjet. Kam punu në këmishët, kam punu dhe në këpucët, atletet, e të ndryshme, brenda gjithë këtyre viteve. Si ka qenë ajo punë? Mund të pa kujtosh? Po të se kjo tani është me lëllës me sa ajo e para, me thënë drejtën, ndoshta dhe mosha për drejtën, sepse bje e robi, po tani e kam mëmë bje garkes. Nuk them, meri një punën. Sot Fullëndzës nuk i del vetëm një punë. Djali 14 vjeçar me aftësi ndryshe, ka nevojë vetëm për përkujdesje, por edhe për para, sepse ai është edhe i sëmur me tumor në kokë. Është shumë e vështirë, do të thotë që nuk përballohet jetesa sepse 400 euro paguaj ilaçet e djalit, nëse ka me pampers, është kategoria e parë, para tetraplegjik. Çfarë bën gjatë ditës ti? Shkoll. Mëson? A i sa mundë të qenë qëj mami, a i sa argëtojmë edhe me shokët. Sa shokë e? Te stalla që bëjmë mësim, i bje kam tre mësuse, edhe kam edhe tre shokë gjithë si te stalla. Kurse e të klasa kam më shumë shokë, për që stalla. Po cili është shoku apo shokja jote me ngushtë? Të dy janë, sepse unë më shumë, sepse edhe kur jam në shkollë, ata më ndihmojnë, edhe kur bëhet pushim i gjatë, më ndihmojnë në zërin në shqimin. Çfarë ke qejf të bësh kur të rritesh? Atëherë unë kur të rritem, kam nëse bërën taksi gjy, po atë nuk bërën shumë lekë, dhe unë kam nëse më se bëjmë si person. 15-20.000 lekë i do gjatë gjithë ditës. Për posë gjithë shka e shka familja, unë jam e detyruar t'ja plotësoj kushtet. Po do të nxjerrë është njërë t'arë gëtosh. Dje kam bërë vizitën rutinë shka gjdo muaj që bënë djali. Do të kërkoj do dashje pa dashje edhe po të mos kesh, s'kam gjë më mirë. Edhe po mos kesh, i detyruar t'ja plotësosh, t'a qosh ku të doja ai në një lokal ose një të paktën, deri diku se nuk mund ta nxjerrë çdo ditë, sepse ja kam mbi ngarkesën e punës. Ka punë nga 16 orë, jo nga 8 orë. Në familjen tuaj vetëm ju punoni? Po, vetëm unë. Bashorti ka djalin, kujdestarin e djalit, me të ardhurat e djalit, vetëm kujdestarin edhe. Ma! Çka ka mama? Aktualisht vetëm unë jam, me sigurim me gjitha vetëm unë jam e punës, sepse bashorti ka kujdestarin e djalit, ajo agresohet. Stele të dalësh të punë, nuk e do bashortin që të shkojnë në punë, e do një njeri të rrish mbrapa. Po puna e fundit që ju po bëni? Cila? Puna e fundit është punoj në lokal. Unë e kam arrije pastruse të gjitha, si
edhe si banakiere, edhe si kamariere të gjitha, sepse unë kam lokalin që është, jam e vetë punësuar, nuk mundem të marrë një tjetër, një kamarier tjetër. Edhe punë e dytë është që shkoj pastroj shpit. Ja negati sepse nuk mundem të ashtu të gjitha, nuk ka ditë të gjitha. Shifë edhe sobën, kur të vit alaj, pasaj kur të shkëputem 5 minuta, dhe më thënë, sa po ta gjeje orën e lirët, unë duhet vi të bëj, o do pastroj kuzhinën, o do lashenët që të ham bukë, sepse dhe djali do t'ja bukën dhe të ashtu. Pavarësi se ushqen bashorti, po unë duhet vi ta bëj pa tjetër ushqimin, do ndërojët e do të gjitha djali, si ku në redini, ja. Sa po edhe atë intervistën me atë, më thënë është, e kam, edhe këta që po rritu, rrimenja me ikë në punë, me thënë drejten. Gjdo dite jotja është? Po, gjdo dite imja dhe biles mund të them që në shpi mund le edhe gjera pa bërë, se nuk e harri do të. Mundojmë t'i le edhe një pjesë në mirë të gjerave do t'i le, se nuk i bëj do të gjitha dhe. Më mirë shofa dhe pjesën, më intereson kjo pjesa e punës, nuk kam qa të bëj. Bëj aj sa mundem në shpi. Më them me plot bindje që bëj po aj sa mundem, bëj më shumë. Që mund të bëj një femër shtëpiake, si mund të thuhet, që rrinë gjitha të tjera ose që rrinë për telefonën. Unë se kam do telefonën, të kam telefon nga të parit, nuk kam kohë të pihuj, jo të rritë merë me telefonën gjitha. Tani pun isem për në punë. Unë zgjohem në orën 4 të mëngjesit, të pak të në orën 5 të ta kem filluar punën. E njëjtë e rutinë. Pa pushim. Lokal lagje është, pavarësisht se unë, kur bëhet fjallë edhe emrin, ja kam shkujtë ati bar kafe gisi. Sepse kam një, aju është qatë të mund, një dhe që qërojmë në orën 5 të mëngjesit dhe të punoj dhe në orën 12, po bjate nuk e asi. Sa para në dhjuni në muaj nga lokali? Një rogë minimale, 450, 500.000 lekë, më të them të fundin 500.000 lekë. Se janë edhe dritat, biznesi ka edhe dritat dhe pagosh korenit dhe pagosh hujin, futen gjitha në pjesën e lokalit. Po t'i kur nuk ke pun... Po edhe në kohën e pandemisë, me zi, plus asaj që nga dha paketët në kryeministri, është shumë e vështirë për të mbajtur lokalin. Unë vetëm se nuk kam mundësi tjetër dhe se çdo muaj do pagoj 400 euro të ilaçeve të çunit. Atëherë djali më merr 360. Do mundohem t'ia vendos edhe 60.000 ose 80.000 lekë të vjetra, që t'ia bëj 400 euro të marr ilaçet e kokës. Unë më mirë i pa bukë, atë ato nuk ja le dot. Ai ka njësoj taksa si ti në Tiranë me motor, edhe këtu janë të njëjta taksa, të njëjtat fiskalizim. Po shpërndimet e marr ndonjëherë për punën që ju keni bërë? Jo, absolutisht, ja. Asë njërë. Shpesh dhe është probleme asë njërë. Po ditë pushimi keni? Jo, unë s'kam ditë pushimi, me thëmë drejtën. E rutina ime është s'ka të djela, s'kam të shtu në fare, absolutisht. Po gjatë verës keni pushime? Ja. Tam bude, tam bude. Ani pojde po na puna tjetër. Sa pun kini ndëruar deri tani? Nuk numërohen. Nuk numërohen sa pun kam ndëruar. Ku tjetë pagesa pak me lartë. Shkëputem besa e shkojnë tjetëra. Cila do ishte ajo puna që ju do ju kënaqë dhe do e bënit me kënaqësi?
Dhe ishte puna që të punoj atë tor, dhe ta lija puna, stop, dhe ishte puna kënaqësia më e imja, më e madhe. Po sa sa gjithçka kur s'kam njerëz e mbyll lokalin edhe ishte puna tjetër. Tani jam duke shkuar aktualisht te puna tjetër. Shkoj deri te ura më kam dhe pastaj hyj pa të buzën, shkoj ka punën tjetër për 2-3 orë. Kjo është puna e dytë që bëj. Të me thënë, është një punë që e bëj plus punës që kam të lokalit, sepse nuk arrin të ardhurat. Ja shumë të ullë të ardhurat e biznesit. Ja me detyruar të bëj sepse mundësit nuk i kam. Gjitha pjesën tjetër të plus shpenzimet janë shumë të larta. Ku gjej punë, edhe kjo është bërë punë me vështirësi shumë të madhe. Punoj 2 herë ose 3 herë në javë pastrimet e shtëpive, ku më ndihmojnë nga që unë kam një fëmijë me aftësi ndryshe. Nga kjo punë ditësore punoj diku të 2000 lekë ora është kjo. 2000 lekë të vjetra, ora. Kur punoj 3 orë, 6000 lekë. Sa për të marrë, 2 kile vaj nuk arrin do t'i marrësh. Po, s'ka dit, s'ka orë, si e përcaktuar do vishë sot, nesër jo, nesër jo, pas nesër jo pushim, kur të thot ajo. Je i varur, do me thënë vetëm, e dhe shqyrë që je kemi edhe këtë punë. Një maj, ose dita e klasës punëtore, konsiderohej si një nga ngjarjet më të rëndësishme të vitit. Me rastin e saj, organizoheshin aktivitete dhe manifestime në të gjithë vendin. Atar që ishim në përndërmarje, visheshim shumë mirë dhe për çudi, ato ditë ishte për shumë koha mjaft e mirë me këmisha. Shumë bukur, dhe thoshe. Vinin të terë, në për luliste, në për dilim jashtë, tutje. Andej, meni me vete edhe për të ngrenë, se s'kishte klube, ku nga do të vinje dhe të meni e gjera. Menim për të ngrenë, për të pirë, hanim, andej, pinim, rinim tër ditën. Dilim bashkë me ndërmarjet, të organizuara bashkë me fëmit, që një ditë e bukur, të kënaqur, shumë ishim, por një maj dhjetë që ishte festa e punëtorëve, po në përgjithësi festo shumë. Me kalabalik, shkojshim në atë koneve, ku të gjeshim sandale, fustanat bukra, regulloshim kalamajt, atër ishim të vogla dhe neve. Shumë mirë, ta që s'pojnim fare. Ne ishim e qefë që do shkojshim, e kishim si kujtim që do shkojshim fest, dhe caktojshim fest, dhe do shkojshim fest. A ne, këto punë ishë që, ishim punë gjithë ditë. Një manifestimi madhë zhvilloi në sheshin Skënderbej të kryeqytetit. Ndërsa në tribunën kryesore të vendosur para godinës së Kuvendit Popullor, dilte udhëheqja e Partisë së Punës së Shqipërisë për të përshëndetur klasën punëtore. Paradat që organizoheshin në formën e kuadrateve, siç ishin kuadratet e nxënësve të shkollave, kuadratet e studentëve, kuadratet e klasës punëtore nga ndërmarrjet të ndryshme të vendit dhe ato ushtarake përshëndetnin udhëheqësit e lartë të partisë. Bileshja e detyrueshme dalje në paradë. Nuk ishte kështu fakultative, nuk ishte domethënë se do apo s'do. Ishte organizuar paradë, nuk ishte diçka kështu spontane, ishte organizuar. Festojmë atje me më tinë gjatë e ke gjatë gjatë verit, pakaluqëm para gjatë gjatë verit.
Unde ne ishim mes natën, rreshtojshim rrallë për një, paragalojshim gjithë ditën, shkojshim pikër ku ishte caktuar, dhe mëse ne du të paragalojshim para udhëheqjes, në të përërit. Paradat, pa tjetër. Si ishim paradat? Paragalojshim aty, para tribunës, të Enver Hoxhës. Kjo fest shfrytëzoi për të treguar se partia dhe udhëheqësi i saj ishin të pagabueshëm dhe po e udhëheqnin vendin drejt lulëzimit ekonomik. Pasdita shoqëroi me aktivitete festive nëpër shkolla, në kooperativa apo në ndërmarrje të ndryshme, ku shpalleshin edhe punonjësit e dalluar të vitit. Edhe një herë, me këtë rast, Klika e Kohës gjente rast të reklamon të arritjet dhe madhështinë e Partisë së Punës së Shqipërisë me në krye Enver Hoxhën. Festa e 1 majit, nga një fest me origjinë manifestimin dhe protestën për lehtësimin e kushteve të punës së punëtorëve, u kthye në një fest ku Partia Shtet reklamon të zhvillimin e madh që kishte vendi. Ta vlerësohet punëtori në mënyrën e duhur? Nuk vlerësohet, si të vlerësohet që atërë. Ndryshon sot, ka gjera të mira dhe sot, po, të më thonë, atërë ishin, nuk e di, ne ishim më ratë atërë. Ne vlerësoshim më shumë, në tabelë të nderi të rinim atërë, gjithë një. 14 vjeqë kam hy me rogë në najote. A shu, punova 37 vjetë e 4 muaj punë, edhe marrë 181.000 lek, kote në verit, me thonë drejtë, unë mesha gati 5.000 lek pension. Me 5.000 lek, ma ato qmime, unë e dilja shumë mirë, se ishte një rogë atëherë, 4.000 lek me e ulta. Mos në një mëj fëmija, s'ka. Të shi, fuje si dush me thonti, pa asë kush nuk shumë protesta, edhe sot nuk shumë protesta. Dali këte, me kalojnë këne, bëjnë piknikje këne, por mu atje së delas një atje, me kërku drejtët e veta. Sot punëtori nuk vlerësohet sa duhet. Më përpara kishte me kategori, vlerësoheshin punëtor vit pas viti, ndërsa tani shumë pak. Përsa i përket të drejtave, duhet luftuar në çdo kohë. Kjo është esenca. Kam një mesazh për gjitha punëtorët, për gjitha nënët, sidomos ja uroj ditën e 1 majit, që është dita e punëtorëve, dhe të thosha sa më shumë punë, më shumë më pak halle, shëndetin mbi të gjitha, gjithçka domethënë do të kërkoja. Sepse është dita jonë, 1 maj është dita jonë.